thjesht. Jo, jam duar se kam frikë po më kapin, por morin karantinë aty prej koronavirusit, ja gjë, më mirë rri aty. Çfarë thua më? E, mos më thuaj, ke qenë izolim, ke dal pa leje? Unë në izolim? Po. Na shkodrat në izolim det komunizmi, do na izolim koronavirusi, po kot për me rok, më thën drejtën. A masa mos na ngjisësh në një gjë, je i smur? Po me rok më si të kam pru mask, urlno. Çfarë maskë? Maskë. Më falë, po kjo nuk është maskë që të mbron nga gripi, është maskë a Scary Movie. Po s'ka më maskë në farmaci, më i gjemë. Në Shkodër të në farmaci të shesin maska veneciane, më i gjemë. Nuk rë, është bo keqë, pa s'ka problem se ti nuk dzenë, e mytë me bukuriti. Ashtu, a? E mytë. E mje, a, e mytë koronavirusin. Po, na të regoj fje, që në olli? Po, isha të në shpitu po i film fantastiko shkencor shqiptar. Oh, shë film ati? Po, në Top Channel. Në Top Channel, po, këtë film, shqiptar? Qo skena është frikshme, më i dzem, qo skena është, nuk e di. Po, si titullot këtë filmi, më? Ja, Chop Chalcher, u qënë të. Si më Chop Chalcher? Chop Chalcher, po, diqko t'ilë. Për pop culture e ke fjallën? Mose. Film fantastiko shkencor. Êshtë emision, mërë, gerë, është emision, mërë. Qo atë skenë, qo realizim është mërë, bu. Nuk e di, si duke të horoskopi këti, horror besoj. Mister, angst, dram. Alla, u trashëm, shpitha është po i daljash. Tuk qyrë djeli, nuk djeli fort t'i gjem. Qy të shtiva unë, kur fakt këthin kokën të në kaliptarët e në alun me jetën të më po. Po më faltia, nuk e mbaje, do të shtimën mos bje në sy, a? Herë në dy që më arroli me të shtimë majta, unë blokova hundët, puf, veshët. Herë në tre që më arroli me të shtimë, po më arroli prapë, një të mjullë ala veshët e lë hundët, puf, liva në brekë me dhe. Po prisja të më thoshë dollën sytë, po. Kënë të ndollë Allah sytë venit, po të shi... Shke këto... Me i vend do shfryja jo gjemë, s'ke gjë a bonë. Allah e niva që më rolli në atyrë shumë. E kuptova, Gjeri, po, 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 shmi qartë. Sa përnë të skinat kolimtarët, kuruna virus, i dhëmë. A, mos e fërkot. U zbras të në Shkodra. Eksoda? Eksoda më s'kish dhe fare, ka më robi, veç unë. Veç unë, kur vinë 4 mjek me maska, mos të shonë në kapën. T'izoluan? A, kur në thonë të, ja, nuk t'izolim, tha, a, banë me në shtu i fije, tha, ambulancën se s'nesë, tha. Po, mërë, tha, tu shtu i ambulancën, un shtu i ambulancën, ata më shtu i mu, po, flitë, në futë mrenë mu në ambulancë, në izolim shpital Shkodrës. Sekonde, po, si të morën këshu, kishe e ti simptoma gripit, a matën temperaturën? Ja, s'kishin termometrë, se kishe e thuj shoferi me ba nuskë për gjyshen e vetë, me morë shu. Me marë gjive, po. Për gjyshen? Për gjyshen e vetë. Se unë s'kisho simptoma fare, as kol, as hund, as efe, as linje e shtrash. Edhe të morën prap, po fara, kishe fara? Po, kisha fara. E pra, se në Shkodër, po pate fara, ke koronavirus, po tjetër. Më falë, po ku t'izoluan jërë? Më futën me lëmë të mollet, zem, të pudhë, vetë mund. Vetëm ti isha? Po, me qese, alla vinë të njona infermjere, qdo 10 minuta, me alkohol ke kamët. Disinfektant të? Po, ke veni. Qënë ke bërë qëllibari, gjithë? Po, ke durët e lëngoj. Më falë, po të flokët? A, ke flokët me klorë dhe gëlqere, se dyshoj se këtu është vatra. Si ma aty është vatra? Po, këtu është vatra. Ka mundë si t'i kësh... Ikse do t'bëjnë e kalzim për përhapje virus? Ikë ma ato flokët? Po, bëjnë e kalzim, që në bo dy, i bëjnë tre kalzime, dhe marojnë punë me ofertë. Se i ke dy kalzime, pëse? Unë qenë aty në spitalin, në thonë ata, mos flisni me gujë si përhapit virusi. Pa? Lidzoni tabelat, alla veproni. Pa? Tu shërti në spitalin, desha me kalu i një koridor, ishe infermjere të fshia të dërë në gjamit. Shof tabelën unë, shtyje. Ella? Alla shtyve, më gjemë. Atë vjenë marrët, mërë thaj, s'ke të të kozim për nga smim seksual. Marova gjirën unë, tu këthy, prap kjo të fshi. Derën, këshin ndru tabelën e këshin bo tërhiqe. Këdi. Ella? Ella tërhoqë. Po shumë mirë ta kanë bërë. Këtë skoti, mërë, këtë skoti, i thash ati polizi, a banë medalë, dinë mërë banë që durë. Pas kënë zirë jetën e se të skoti, pas kënë lëpa pa alarat derë. Në sholës më delë më për para. Nuk e di, nuk e di do më thënë. Po nuk ja vlenë zemë, nuk ja vlenë me... Si nuk ja vlenë? Si rrini ju këtu, nuk e di, po shëtë më lojnë zotë, nuk e di... Si më ku është më mirë? Po lezët në karantinë më një izolim. është më mirë aty? Këmë robi, qëtësi, postërti, alkohol, mjës, drekdarë, top më, top më,
Fora, po, se vlen dhe ikë. Hajde njërë, hajde, ku do ikësh njërë? Êshtë më mirë atje në karantinë, atje kam përshtynë që do të qoj unë me duart e mija, dhe kësaj radhe të thënë me plot gojën që shumë mirë të shkosh atje. Bon, dhe ikë se shumë i vetë. Dhe shqyqyrë do me thënë, jo, shqyqyrë që i e vetëm. Shumë i vetëm. A si i vetëm, thë, dhe se të shumë i vetëm. Kush është këtë tjetër? Virusi elitës 5. E ka hangër Allah i virusi. Jeni bashkë aty? Jena mbosme që me bo... Mirë. Do të qoj unë aty që të siguruam tjesh atje për një muaj njerë, deri sa të pastrohesh i gjifi. Gjithsesi, unë tani jam shumë kurioze të di, se si është djela mbrëma të këtë qifti më pluralist në Shqipëri. Kush është këtë qift më i djem? A nuk e diti se kush janë i ta? Jo më i kushonin ta. Po janë qifti plasi, more, gërë. Qifti plasi, ku më i djem? Qifti plasi. Plasi, qifti, rrujnë, qëpë.